Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Halim Kosova, është takuar me banorët e zonës e Petrelës dhe Farkës. Ai është angazhuar për projekte që do të krijojnë mundësi për shitjen e prodhimit të tyre dhe për kreditimin e fermerëve. Ndërkohë, banorët e zonës kanë shprehur shqetësimet e tyre për varfërinë, papunësinë, pamundësinë për të shitur produktet e tyre bujqësore dhe blegtorale. Siç e dinë gjithë, tungam që një socialist i mëshëm. Po e pashë çdo gjë mori shumë keq. Ta themi keq fare, po. Edhe socialisti ka hartu. Si ka njerëz pa punë. Po them që ka hartë kohë, të morë fundi erë mirë që me dy pagurë qumësh, ti që dash në rrugën e Tiranës të shet. Har kohë që duhet me mendu të shi që aji punëtorit, pas ne i punë këto dhe shko për 3.000 lek bazar dhe 2 do autobuzje dhe me 1.000 lek vjek e fmit e vetëm, pas ne i pik gumullin, ne i mënyrë ku dhjo. Në bashkia, sa këtu e një vend i fshatare, këtë shku e dhe shki këtë i vendin, pasaj që pa shes. Deri para 2 vjetësh në bujësi kemi morë dhe grande dhe ashtu. Po bo gati 2 vjetë që ne nuk përshovim mo asnjë. Halim Kosova u angazhua se do të vërë në jetë projekte që do të bëjnë të mundur financimin e fermerëve dhe krijimin e pikave të grumbullimit ose tregjeve në Tiranë për produktet e tyre. Njëkohësisht ai u tha banorëve se do t'ju shërbejë pa asnjë dallim, siç ka bërë gjatë gjithë karrierës së tij, pa i pyetur njerëzit që kishin nevojë se kujt i përkisnin apo se nga vinin. Gjithashtu ai premtoi se do të ketë transparencë absolute në bashki për fondet dhe administrimin e tyre. E para komunikimi e kam pas me pacientin, do të kemi qytetarin, do të kemi një sistem të përsos, që çdo njëri që nuk gjenë një zidhja aty ku banon ose ka një sugjerim, të ketë mundësit ma bimu. Dhe gjitha, mënyra më transparente e mëshme e fondë.